Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka kërcënuar sot kryeministrin Edi Rama dhe Taulan Ballën se do të mbajnë përgjegjësi për çdo akt kundër opozitës. Ja ku janë këta burra dhe unë të betohem para tyre dhe mbar shqiptarve se ti dhe Edi Rama do të bëj përgjegjës personal për çdo akt armiqësor ndaj Partisë Demokratike dhe opozitës shqiptare. Do të të kapim dhe të çojmë tek Gentian Sharra, miku yt. Bërë mirë që e the tani në parlament, për këte Edi Rama dhe ti do t'jeni përgjegjës personal. Kujtojmë që më herët kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla u shpreh se sjellja e deputetëve të Partisë Demokratike në kuvend bëhet për të intimiduar drejtësinë.